Ndërkohë flasim për një temë e cila duket se po shqetëson edhe vendet më të zhvilluara të botës, teksa së fundi presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden u ka lënë një afat disa javor përfaqësuesve të administratës së tij për të hequr dorë nga përdorimi i rrjetit social TikTok dhe për të çaktivizuar këtë të fundit. Ne do të lidhemi drejt për drejt, do të kemi intervistë Said Dulevic, ekspert i IT-s, përmes Skype-it për të mësuar më shumë se pse bën këtë lëvizje dhe cili është rreziku që vjen nga rrjeti social TikTok. Përshëndetje zoti Dulevic, faleminderit për prezencën tuaj përmes Skype-it në intervistë. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Atë në këtë ushtrimin tuaj me çfarë lidhen? Nuk është vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fakt, por edhe vendet e tjera të cilët kanë ngritur një lloj alarmi dhe pse pikërisht pas kaq shumë kohësh që është në përdorim ky rrjet social? Atëherë, siç është edhe lajmi që është përhapur, edhe Bashkimi Evropian tashmë i ka, i ka bllokuar dhe i ka kërkuar të gjithë zyrtarëve të këtij komiteti që të çaktivizojnë profilin e TikTokut. Kjo për arsye kibernetike dhe për të mbrojtur nga sulme të ndryshme, por unë mendoj që mund të jetë edhe një lëvizje politike, sepse TikToku është krijuar dhe mirëmbahet dhe zhvillohet komplet në Republikën e Kinës, edhe duke qenë se as Bashkimi Evropian dhe as Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë akses që të komunikojnë se ku shkojnë këto të dhëna, ku ruhen, apo ku magazinohen, apo si shpërndahen, mendoj që kjo është lëvizja që ata duan që ta bllokojnë në mënyrë që të ruhen ndoshta në një sulm që ndoshta nuk e presin nga pjesa që i vjen nga Azia. Që mund të jetë i padëmshëm nëse vjen edhe te qytetarët e thjeshtë? Mendoj që te qytetarët është i padëmshëm sepse ta bëjmë dhënat vetëm të tyre. Po, janë vetëm të dhëna personale që tashmë të gjithë qytetarët i kanë dhënë me dëshirën e tyre, madje postojnë foto dhe video nga jeta e tyre përditshme dhe nuk është vetëm TikToku, ne i kemi dhënat tona në të gjitha rrjetet sociale, kështu që mendoj rreziku. Pse është ndjekur kjo? Ndoshta mos jetë ajo që thatë në fillim që për shkak se administrohen të dhënat nga një shtet që është jo dash miqësor me pjesën tjetër të botës. Pikërisht, sepse Kina po zhvillohet shumë edhe normalisht e shohin ndoshta si një rrezik të shtuar. Kujtojmë që TikToku është i bllokuar në Indi, pra India ka qenë një ndër vendet që ka pasur më tepër përdorues të TikTokut, por për çështje politike ka gati një vit e gjysë a dy vite në Mogaboj, i cili është i bllokuar dhe nuk aksesohet dot as nga qytetarët dhe as nga zyrtarët e Indisë. Ka pasur në diënin tuaj, sepse ju e thash jeni dhe dihet i njohur tashmë ekspert i kësaj fushe, ka pasur të dhëna ose statistika se si janë mundur që të vidhen nëse ka pasur të dhënat personale nga ky rrjet social në krahasim me të tjera të cilat në treg janë, po quajmë në treg, më të zakonshme dhe më të hershme? Pa tjetër, briqe apo sulme të ndryshme të databazave kanë pasur të gjitha rrjetet sociale. TikToku, duke qenë se ka marrë një zhvillim shumë të madh, shikohet si një konkurent shumë i fuqishëm edhe i platformave të Metës, Instagramit, Facebookut dhe platformave të tjera, dhe u mendoj që ky është edhe një lloj sulmi i cili bëhet, e tham edhe pak më lart, një lloj siç u bë me kompaninë Huawei, kur aplikacionet e cilat vijnë nga Azia zhvillohen në një kohë shumë të shkurtër dhe bëhen shumë të fuqishme, normalisht fillojnë dhe merren masa. Patjetër breach-e ka, ka njerëz të cilët apo organizata të cilët thyen kodet e sigurisë dhe mirën të dhëna, por u mendoj që TikToku deri diku është i sigurt, pra nuk është se është aq e lehtë që ti marrësh akauntin dikujt, kjo për shkakun sepse edhe në momentin që i hakerohet dikujt një akaunt, është shumë e vështirë që ta gjesh se kush fshihet mbrapa atij të akaunti, pra siguria dhe privatësia janë pothuajse maksimum. Pra po themi në krahasim me rrjetet e tjera sociale apo thjesht në përgjithësi si TikTok? Në përgjithësi si TikTok. Se nëse e krahasoj me Google-in është një krahasim që bie poshtë direkt, sepse Google-i ka sigurinë më të lartë. Në këtë vështrimin tuaj, a mendoni që mënyra se si hidhen një material, po themi, për të qenë sa më të kujdesshëm me grupet vulnerabër, siç janë edhe fëmijët, ku ka një reagim të menjëhershëm. Pra nëse ti publikon një video të dhunshme, po themi, në rrjetet e tjera sociale, aty duket sikur është pak më shumë e pranueshme, në thonjza se sa në TikTok, i cili menjëherë të tërheq vëmendjen dhe heq këtë. Është konstatim i vërtetë ky? Po, sepse TikToku duke qenë se është platformë e cila bën viral, është ky termi viral, i jep mundësinë edhe njerëzve të thjeshtë që nuk kanë shumë ndjekësa dhe shumë influencë, ja jep mundësinë që video e këtyre të shikohet në një masë shumë të gjerë, por TikToku së fundi ka futur edhe disa filtra të cilët janë goxhat fuqishëm, për momentin e parë që detektojnë një skenë apo një pjesë që është ilegale,
automatikisht brenda pak minutash ajo të fshihet dhe kjo është një gjë e mirë mendoj unë patjetër, sepse mbron në komunitetin në këtë profil. Po flasim për të gjitha rrjetet sociale në përgjithësi. Përfitoj nga rasti që ju kam në këtë bisedë përmes Skype-it. Cili është ndoshta ai elementi më i pëlqyer nga ana e hakerave për rrjetet sociale në llogarit e personave të thjeshtë, por jo vetëm? Patjetër, janë video të cilat prekin kryesisht minoren, apo prekin kryesisht situata gazmore, apo situata në të cilat mund të keq përdoren. Dhe marr shkas edhe nga kërkesat dhe nga mesazhet që më vijnë her pas here, që i hapen profile në emër të tyre, i merren videot tek profili në mënyrë shumë të thjeshtë, sepse shumica e njerëzve i mbajnë profilet publike, i merren videot, i prihen, i montohen, pra e bëhen në montazh dhe jepet një mesazh i gabuar. Dhe në krahun tjetër dikush kërkon të dhëna dhe kërkon para, dhe parat sot ne e dim që mund të merren në mënyra me kripto, që ti totalisht nuk e di se kush është ai agresori në krahun tjetër, pra është bërë si një luftë, le ta quajmë, në të cilën luftë për të drejta. Është shumë e vështirë që ti ta gjesh se kush fshihet mbrapa atij akaunti. E vetmja mënyrë është që ti drejtohesh institucionet përkatëse, të cilat kanë një lloj bashkëpunimi nëpërmjet platformave ku i kërkojnë në mënyrë dhe në rrugë zyrtare që ti jepet profili i personit që po santazhon apo po kërkon para mbrapsht. E qartë, zoti Dulevic, faleminderit për informacionin që na përcolle. Mjaft e rëndësishme patjetër. Punë të mbar. Faleminderit juve. Mirupafshim.